Po, oh, rej. Atëherë, uh, për të sëqeruar dhe ditë shka, unë nuk mendoj se është vetëm një fitore morale. Uh, mbi të gjitha është një fitore. Fitoria është fitore nuk ka lidhe për mëndemi në morale apo praktike, sepse uh, pranimi e sa kërkeset të ato që është ne gjatë gjithë kohës të kemi qenë duve, duke të thënë që është një padrejtësi. Dhe kërkesa u pranua plotësht ose pjesërisht dhe padrejtësia u evidentua në këtë rast. Uh, si do qoftë, si që tha në dhe dy kolegët e mi, pa, por... Nëjse s'dua, nuk duha të bëjt debat, për në base mund të më ndimojnë pak edhe, edhe Osmani, edhe kolegët edhe juristët, por në thelb, si që tha edhe Zoti Daci, gjukata nuk ka vretur që kjo është, kjo është një nisëm anti-ushtetuse, dhe... apo e paliqme, apo me kundër shti për me të drejtat e njëriut. Jam, ka bërë disa jam, korrigjime, por në thelb... F... Në E, e, si që si tosha dhe vendimi i para prak, thoshtë që të drejtat të përarsim dhe përpunësim janë të nuar, gjitha, gjitha si në do presim vendimin në e tuar që të shkëm gjdo loj pike për të asë qaruar edhe mëtej, por si do të shoftun vetëm për një paralelizm që bëri avokatit do dati uhum. nuk shatë akord për mëndi studentet magistraturës, në kohë që studentet magistraturës marin pages gjatë kohës kër bëjnë shkollimin, ndërkohë që neve shkollohemi me të gjitha shpenzimet tona me shpenzimet e prinderve tanë dhe nuk mund të vëmë paralel dy gjërat të ndryshme, në momentin që unë do të merja një rogë, sa -sadol dhe vëllohë që ofta ajo rogë, unë prapë do të kisha ditë qka për duktuar, për në momentin që gjitha shpenzimet më rëndojnë mua dhe printi tim, nuk mendoj se mund të vëmë paralel, apo të vëmë shimë në barazimit më diskuturit dy, dy gjarjeve, sepse nuk janë të njëjtë.